Shumica e majt miratoj sot ngritjen e dy komisioneve hetimore për çështjen e vjedhjes në serverin e tatimeve dhe atë mbi emrimet në administratën publike. Vendimi erdhi si përgjigje e disa kërkesave që opozita paraqiti dy ditë më parë si kusht për rikthimin e saj në parlament. Shumica ra dakord që opozitës t'i lihet e njëjta kohë replike me atë të kryeministrit, si dhe u shpreh gatshme për çdo propozim të së djathtës lidhur me shmangjen e futjes në parlament apo në institucionet shtetërore të personave me precedent penal. Njofton nga Tirana korrespondenti Armand Mero. Përmes një deklarate të kryetarit të grupit të saj parlamentar, Partia Demokratike kërkoi dy ditë më parë një marrëveshje në monitorimin dhe garancinë e komunitetit ndërkombëtar me shumicën e majtë. Për rikthimin e saj në parlament, opozita kërkoi angazhimin e së majtës për respektimin e kushtetutës dhe vendimeve të gjykatave të vendit. Opozita ka akuzuar shpesh se asaj është refuzuar e drejta e hetimit parlamentar, duke ju referuar dhe një vendimit të gjykatës kushtetuese e cila i jepte të drejtë asaj për kërkesën për të hetuar mbi çështjen e vjedhjes në serverin e tatimeve. Kryetari i grupit parlamentar socialist, Gamozruçi, tha se shumica e kishte futur në rend të ditës që në muajin korrik, por opozita braktisi parlamentin atë kohë, tha ai. E bëra këtë sqarim për të bërë propozimin. Sot e kësaj dite, opozita s'është pranishme në parlament. Ne jemi në të njëjtin qendrim. Jemi plotësisht dakord me vendimin e gjykatës kushtetuese, jemi plotësisht dakord që të zbatohet kushtetuta dhe kërkesat e ligjit për komisionet hetimore, prandaj ne kërkojmë që kërkesa e opozitës për dyja komisionet hetimore, si për atë të tatimeve, ashtu dhe për të administratën publike, të përfshihen sot për të miratuar në rendin e ditës. Më tej kryetari i grupit parlamentar Ruçi tha se ishte dakord që opozita të kishte të njëjtën kohë me kryeministrin pavarësisht se, siç kujtoi ai, kjo kërkesë ishte mohuar socialisteve kur ishin në opozitë. Kërkesa e bërë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për ndryshimin e rregullores për të marrë fjalën përfaqësues i opozitës me një herë për të replikuar me kryeministrin e vendit të vendoset sot në rendin e ditës dhe të miratohet. Një tjetër debat që vazhdon gjatë mes palëve është dhe për praninë në parlament të personave me precedent penal. Kjo pikë ishte edhe ndër kërkesat në deklaratën e dy ditëve më parë të zotit Paloka, për të cilën kryeministri Rama u shpreh gjithashtu dakord të pranonte variantin e opozitës, mjaft që të ishte në respekt të drejtave kushtetuese të njeriut, saktësoi ai. Nëse opozita ka ndonjë ide konkrete, ndonjë propozim konkret, ndonjë plan konkret për se si mund të qëmtohet në jetën e tjetrit, në funksion të integritetit moral të gjithë përfaqësuesve të popullit në këtë kuvend, ne jemi të gatshëm ta shqyrtojmë dhe ta diskutojmë. Ngritja e komisioneve hetimore u miratua gjatë seancës, ndërkohë që për ndryshimet e rregullores do të pritet dhe opozita, por pavarësisht lëvizjeve të sotme të shumicës, e djatha nuk duket të jetë bindur. Përmes një postimi në Facebook, kryetari i saj, Lëvizin Basha, tha se nuk ka garanci se nuk do të shkelet sërish kushtetuta dhe nuk do të mohohet e drejta e komisioneve hetimore. Si opozitë, ne kemi vështirësi të pranojmë që zbatimi vendimeve të gjykatave për qeverisë të varet nga humori i saj dhe nga konjunkturat e ditës. Ndaj kemi kërkuar, ngulmojmë për një marrëveshje me garancinë e miqve dhe partnerëve më të mirë ndërkombëtar të Shqipërisë. Në vizori, zoti Basha. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.